Përveç Gjermanisë dhe shtetet e tjera europiane kanë shtrënguar masat anti-Covid, duke qenë se janë shtuar shumë edhe numri personave të cilët janë të prekur me Covid-19. Rasti i Austrisë, restorantet dhe hotele do të vazhdojnë të jenë të mbyllura deri me datë 6 janar, është informuar, por për sa i përket sportit të skive, do të fillojë nga data 24 dhjetor. Sebastian Kurz, i cili është kancelari austriak, ka bërë të ditur njoftimin që edhe pse tashmë duket sikur ka një numër ose një përmirësim për sa i përket numrit të pacientëve të cilët janë të prekur me COVID-19, ai ka thënë se ne duhet të vazhdojmë të ndjekim masat e vendosura nga qeveria për sa i përket COVID-19. Në Francë dyqanet do të qëndrojnë hapur, qytetarët nuk mund të qëndrojnë jashtë për më shumë se 3 orë deri me datë 24 dhjetor. Resortet e skive janë të mbyllura, nuk do ketë sport të skive cila do të praktikohet gjatë këti dimrit në Francë. Restorantet do të qëndrojnë të mbyllura deri me datë 20 janar. Presidenti Macron ka thënë që kjo është një situatë dhe këto masa janë të vendosura për shkak se duhet të mbrohet shëndeti i qytetarëve të Francës. Një prej shteteve i cili nuk kanë ndjekur masat e COVID për anti-COVID-19 në fillimet e pandemisë, duket se ka filluar të ndjekë rrjedhën logjike të shteteve të tjera për sa i përket shtrëngimit të masave anti-COVID, e cili është Suedia. Tashmë nga të dhënat dim se nuk lejohen grumbullime të cilat kanë më shumë se 8 persona dhe njëkohësisht qeveria suedeze ka vendosur të pezulloj udhëtimet cilat i konsideron jo të domosdoshme në Suedi nga vendet jashtë bashkimit evropian deri me datë 22 dhjetor.